Shkencerët në Brazil, konsumatori dytë mëj math në i kokainës, ka njoftuar zhvillimin e një trajtimi të ri për varsin dhe i drogës, një vaksin të quajtur Kalix Koka. Vaksina testuese, cila ka treguar rezultate premtuese në provat në bikafshët, shkakton një përgjigje imune që blokon efektin e kokainës në tru, gjë që studiuesit shpreson se do të ndimoj përdoruesi të thujen ciklin e varsis. Edhe ndryshe, kush ka varsin nga droga, nuk mund të përdor ma atë nëse trajtimi ri merë miratimin e regulatorve, do të ishte era e parë që varsia nga kokaina trajtohet duke përdoru një vaksin. Son studiueset në Brazil, vaksina funksionon duke nëzitur sistemin imunitar të pacientve, për të prodhuar antitrupa që lidhen me molekulat e kokainës, duke i bërë ato shumë të mëdha për të galuar në tru, u kjo loj droge stimulon nivellet të larta të knajsis. Studimet të njashme janë kryer edhe në shtetet e bashkuarat të Amerikës, që si pas zyrës e kombet të bashkuara për drogën dhe krimin, është konsumatori më i mati kokainës në bot, por ato ngecen, kur provat klinike nuk dhanë rezultate të mjaftueshme.